është edhe trafiku me atë shitë rënduar që ka vazhduar për gjithë natës. Burë e di qka djetë, faktë më kanë thënë ata që të qonin fëmijët në shkollët, epse ne thamë që bashkia ka marë masa që nga ora 7 dhe në orë 9 do të ketë një trafik të kufizuar për shkak të fëmijëve ose të prindërve që shkojnë dhe qonin fëmijët në për shkolla, kishtë e gjithësi trafik shumë të rënduar kuqe, edhe pse tani në këtë mëngjes ka shumë shi se sa një ditë më parë, është pak më e shpërndarë, edhe mund të shojmë pak, mund të them që të pak të në atë që shohë këtu është një lehtësimi vogël në krahasim me një ditë më parë i trafiku. Ndoshta edhe njerëzit kanë marrë masa, nuk e di duke gjetur mënyra alternative, apo nuk e di se si për të shmangur. Ndoshta ka dhe nga ata që kanë preferuar të ecin këmbë apo me çadër, vetëm që mos të mbeten në rrugë në trafik. Edhe di kemi pasur raportime nga më të ndryshmet që kanë bëtur qytetarë bllokuar trafik për orë të tëra. Por që jedhemi sy se si është situata me trafikun mëngjesin e sotëm. Dhe nga kjo pamje këtu, nëse do të heqim një vijë vertikale hartës kryeqytetit, këtej nga gjysma perëndimore do të shohim pak trafikun që ka nisur në zonën e kombinatit, që nga njësia numër 6, duke ardhur deri tek rruga konferenca e Pezës, këtu ku zhvillohet me rrugën Besimalla, fillon në fakt edhe pjesa më e madhe e trafikut. Mund ta dalloni fare qartë, vijën e kuqe, e cila është në të dy krahët e rrugës, pra jemi tek rruga konferenca e Pezës, dhe mund të themi që është e vështirë për të qarkulluar tashmë në këtë moment të ditës në këtë rrugë, por shohim gjithashtu edhe tek Tre Dëshmorët, një trafik gjithashtu prezent, është vija e kuqe këtu, në këtë rrugë pak më pak kryesore në zonë e kombinatit, dhe trafiku pastaj vijon deri tek rrethrotullimi i pallatit me Shigjeta. Aty ndërpritet për të qenë pak më i lehtësuar në rrugën e Kavajës, ndërkohë që situata është pak më mirë se një ditë më parë edhe tek rruga Teodor Keko, pra po flasim për zonën e Astirit. Ngjyra e kuqe është prezente edhe këtu. Shohim pak zonë tjetër me trafik në kryeqytet, është kthesa e Kamzës. Pra, trafiku fillon që tek Universiteti Bujqësor i Tiranës dhe vjen deri tek ura institutit për të lehtësuar disi këtu tek ura dhe për të përqendruar pastaj përsëri tek terminali i autobusëve të Jugut edhe të Veriut. Kjo është përsa i përket një zone pak më periferike, ndërkohë që tani në qendër të qytetit në Tiranë, pra mund të vëmre trafik të shtuar tek ura Tabakëve, jemi tek Bulevardi Jeanne d'Arc. Është fundi i rrugës aty ku del tek xhamia e namazgjas, e cila ka trafik, por pjesa tjetër pastaj është e lirë, është okay, mund të përshkruhet. Është, e kemi thënë her pas here, bulevardi Unaza është një varg shpëtimi, pra gjithmonë është ndoshta edhe mundësia më e mirë edhe më e sigurt për të mbritur në kohë në destinacione. Pjesa tjetër pastaj tek rruga e Dipërs vëre pak trafik edhe në rrugën e barikadave. Ndërkohë që edhe tek Feri Xhaiko jemi këtu kur zbresim pra nga kryqëzimi i spitalit në drejtim të ish stacionit të trenit, ka trafik edhe këtu, edhe në fillimin e bulevardit të ri, ndërsa pjesa tjetër pasaj duket mirë. Është, besoj, ende shpejt është ora 7-18 minuta. Kam përshtypjen që pas çare kore apo për 20 minuta do të shohim një panoramë krejt tjetër për të mos folur pastaj pas orës tërë. Me gjitha të, kjo është paka shumë situata me trafik, dali një sekunda ulona se dhe këtej, gjitha dhe diçka këtu në fund, tek, sa po kalujem Alliasin, tek rruga Myslym Keta, pra, ku përfundon këtu rruga e Dibrës dhe fillon Myslym Keta, edhe këtu me sa duket, trafiku është i ngarkuar. Janë shkollat aty pranë, me siguri edhe kjo mund të dhe arsua. Mirë, zashkojmë trafikun dhe pak më bon për të parë se si do tjetë. Tani, morëm informacionin e parë